Akademia e Shkencave të Shqipërisë dhe Akademia e Shkencave të Kosovës kanë krijuar redaksinë e punës për shkrimin e enciklopedisë shqiptare që do të ketë përfaqësi nga dy institucionet përkatëse me nga pesantar, ndërsa Maqedonia e Veriut dhe Mali i Zi kanë vetëm përfaqësi studiuesish, jo akademikësh. Mungesën e përfaqësisë me metkraja e lidh me enciklopedinë e nisur në vitin 2009 nga Maqedonia e Veriut, në të cilën u ndryshuan faktet mbi shqiptarët. Akademia Maqedonisë ban politikat e shtetit Maqedona, e ka shkruar një enciklopedi e cila s'ka lidhje me punën e shqiptarëve. Ju e dini atë shumë mirë se si ka trajtuar e shqiptarët. Ne bëjmë enciklopedi shqiptare, nuk polemizojmë me enciklopedinë e Maqedonisë, nuk na intereson ajo. Shqiptarët e Maqedonisë do t'i trajtojmë ashtu siç na intereson neve, jo siç i trajtojnë Maqedonët. Megjithatë, krerët e akademive sqarojnë se enciklopedia do të bazohet vetëm në të vërteta e fakte e jo në gjuhë denigruese, duke pohuar se nuk duan t'i bëjnë oponens asaj që është shkruar më herët nga Maqedonia e Veriut. Pala jon, po flas shqiptar, nuk ka nevojë të sajojnë fakte, faktet janë konkrete, janë objektive dhe nuk kanë kur qëllim, sidomos ofendus, të zvendësosh faktet me etiketime që nuk e pranon kriteri shkencor një gjë të tillë. Projekti për enciklopedin pritet të zgjas 5 vite, ndërsa fushat kërkimore do të përfshin gjuhën, historinë, arkeologjinë e të tjerë. Fondi akorduar për projektin është 4 milion euro.